po të futesh në thelbin e gjërave që mund të vinë në një të ardhme dhe urojt vinë në një të ardhme, njerëzit do të ashojnë se perceptimi i tyre publik që këta janë njerëz të korruptuar është i sakt, për mos të thënë, janë akoma shumë larg asaj çfarë ka ndodhur në realitet. Pra shkalla e tyre e korrupsionit nuk është me qindra mijëra euro, shkalla e tyre e korrupsionit është qindra milionë euro. Dhe kjo është një diferencë e madhe, po spaku me këtë zanathill të goditjes figurave që në mënyrë direkte dhe indirekte janë involvuar se kanë leju to skema makro korruptive, pa tjetër që futet në rrugën e prerjes së zinxhirit. Dhe është në momenti delikat nëse Ilir Meta do dënohet me marrëveshje ose jo. Ilir Meta po bën presion për të dënuar me marrëveshje. Si në Zmije Hoxha, u dënu me marveshe, Ramizalia, u dënu me marveshe. Do li i kështina pushtetit, do të fusim ca vjetë pra në dëtani. Pra janë një shkollë e tilë, thua. O ta kam thënë njerë dhe hapje sytë para ca kosh, që sa shumë që është shkolla politike. Shkolla politike e tyre është si me model. Ajo është fara la Ramizalia është model. I pse një ameri se ty unam, duke në ca gjerat pa kuptushme. Jo, do dalin argumenta që ato shkolla, unë po them që përvoja dhe shkolla atyre politike është themeli i përvojës dhe shkollës politike të këtyre sotme dhe mënyra se si veprojnë. Dhe po ta jap me garanci që këto figura politike e kanë arritë e kanë ndërtuar të njëjtin sistem si që Ramizalia mbijetoi në deri në 90-ën. Duke një durë të butë, duke bo konjunktura, atje deri sa iku e në veri dhe e kapi Ramizi. Dhe kjo formë përdoret është në gjitha partitë demokratike. Duhet presësh ti kryetari dhe ti t'jesh servili më i madh që të të lejojë për të dësueshëm. Ky sistem është sistemi i rënum në demokraci politike. Pra nuk është demokraci pastaj. Është demokraci siç i thon të hujt, më thon me mirësjellje, demokraci hibride, që demokracitë hibride janë një palaço diktatur në thelbin e vet. Dhe kjo është ajo çfarë shqiptarët sot duhet kuptojnë. Që këto parë po kërkojnë një drejtësi me një mas dënimi me marveshje. Do të thotë, ti do më dënosh mu minimalisht, sepse do më futesh burg të jetë, unë do sile mirë dhe do në nëzirësh për 3 gjysë. E do të zojtë sa 100 miliona euro. E kështu është mekanizmi aktual. Dhe Ilir Meta po bën presion, jo si për të mos u futë në burg, sa e ka ditë vetë që të futë. O thotë, nëse ju do më fusni, unë kam argumenta që ju dijet gjithë dhe i kanë të argumentat për njëri tjetëri. Këto kanë qenë në piramidën, kur u kanë abizu Shqipëria, Ilir Meta ka qenë kryetari parlamentit, e partia LSI ka pas atër disa ministra. Më këto nuk është e janë pikë, se këto kur hipin atin ma qërohen, si qërohështi, nuk e sheti se qëfar pëndodh, dhe minimalisht ma qëndrim politik largohun që fëse ti pas ke qenë një forcë politike e moral, shme si shpër të ndonë një absurditet këtë ras LSI a lërë jetë. I pse, në qofë se qëndrojmë në këto zhvillime, kemi rastin konkret të arrestimit të Ilir Metës, tash ma i gjendë në burg, është trembur klasa politike shqiptare, qoftë Rama, qoftë Berisha, se kanë qenë dhe bashkudotarë në disa momente. Jo, këto nuk tremen dhe në momentin që kanë kapitalet, sepse këto edhe po tjenë mrena ti ke kapitalet dhe mund të dretosh. Në këto momentin është kërë ju merë kapitalet. Pra ti thua që vetë shburgu duhet të futet sekuestrimi pasuris? Jo më të gjetja njërë, se nuk është sekuestrimi. Sekuestrimi e o sekuestron këtë pasurit që e teti një dy vila, e ca gjëna tjera dhe shqesharaket me rështush sekuestrim pasurish për këto. Nuk funksionon logika. Pse nuk funksionon? Një duhet ndajmë lojt e krimeve që ndodhin, krimit ekonomik që ndodhin në këtë dhenë. Korupcioni është një nga. Dhe korupcioni që këto kanë në ushtru, nuk ka qenë mjeti kryesori të ardhurave të tyre. Sepse korupcioni me vërtet është rinë nga lartë poshtë, po ka qenë bastet, kanë qenë pastrimi të kontrabanda e drogës edhe pastrimi parave. Ato cilin shumë fishin, janë mund cilin 5-6 shërë më shumë të ardhurave se korupcioni. Dhe nëse korupcioni është një element që ndërtojt në bithyrën e regullas dhe urdrave, se do marrë është unë për shemë, po t'jem me prorë, ju do t'ja për urdrë bëjë një korupcion. Dhe në përmjet t'je do realizoj. Ate shverë bënë, ndërtë prishet mardhanja pjesë mardhanja regullave dhe shteti nuk funksionon në më në mënyrën institucionale. Pra korupcioni e mbyt, e shkatron institucionalisht një vend. Nuk është vlera në para që i bëndëm sësa prishja regullave dhe deformimi i gjithë sistemit. Ndërsa parat që vinë dhe përdoren për shembull nga pastrimi ose nga tregtia e drogës janë ndërlidhura bashkë, ato e marrin frymën e ekonomisë.
Që do të ato janë para që futen në ekonomi dhe ja merë frymën një biznesit ndërshëm. Se një biznesit ndërshëm e prodhon firmë atë vezën me 120 lek, kjo ja shet 120 lek. Dhe që do të ti merë frymën? Dhe këto para, me vërte e thonë futen në ekonomi një piesë në mënyrë, do më ne argumentojnë sa në mënyrë shesharak, po fundja fundit para që po futen në ekonomi në tonë janë. Po para që e mbysin në ekonomi dhe nuk e lëndë rritën. Sepse aq para sa futen sot, po të ishte rritë ekonomia shqiptare në mënyrë graduale nga 90-ta e këte, do ishin një aneks i vogël i ekonomisë. Pra kjo ka ndodhë, i kanë marrë frymëmarrjen bizneseve, i kanë marrë frymëmarrjen rritjes ekonomike të këtij vendi. Po ti ngjosh këto fillojnë merren me pensionet. Mund merresh me pensionet për të bëu populist. Merresh sa dush, gjen elementet për të bëu populist i gjen sa dush. Po lekët e pensioneve si do i nxjerrësh ti parit ekonominë? Se ka nevojë arsimi, ka nevojë shëndetësia, ka nevojë pensionet, janë shumë degëlla. Do po ti marrësh një nga një, merë sa këte ja je pa ne, po ja ke marrë arsimit, ja ke qu pensioneve, ja ke marrë pensioneve, ja ke heqë shnetsis, do më bot një mishmash në atë për logaritin e bugjetit, sa nuk është e ka që kollajshme. Do të gjithë mekanizme se si që blokohet dhe rritet ekonomia jonë. E diti që ekonomin prodhuse, tu të ne e ke cop-cop në Shqipëri. E diti që shumë fushat ekonomisë dhe përpunimi mineraleve e tjerë me rrath që janë fusha që përveç turizmit që duhet të apranim që ka një rritje, gjitha fushat e tjera të ekonomisë janë në një gjendje, s'po them të mirë, por një gjendje shumë dobët. Pra ekonomia jo e di që farë ndodhë në shumë vendit që kanë qenë prodhues të fort naftës ajo. E kanë ndërtu ekonominë, për shembull në Dubai ose në... Sot nafta përbën një dikur ka qenë fryma, dëmën ka qenë linja kryesore e zhvillimit të ati vendi, për shkak të zhvillimit që ka ndonë në ato vende, nafta atje në Dubai, në Emiratet e Bashkuara, për shembull mund tjetë e renditur e treta se katërta, si fusha ekonomis, linja ekonomis, që i sjellë më të ardhurat, më shumë të ardhurat vendit. Pra këtë duhet bëjmë edhe ne. Ne nuk e bëjmë këtë sepse janë pikrisht këto komponentet e futjes drogës, e komponentet e pastrimit parave, e komponentet dhe korrupsioni e tjerë me ratë që e kanë bloku dhe e kanë marrë frymën në konkurrencës. Pa konkurrencë pastaj nuk ka garë dhe zhvillim. Ipsen, që se qëndrojmë këto zhvillime, në anën tjetër kemi deputetet e Partisë Demokratike shkuar në Strasburg, pankartat aty Fri Berisha, Fri Saljani, Fri Meta Mungonin, në faktë, çfarë po ndodh me opozitën e këtij vendi? Si e shikon këtë zgjedhje? Duket se Gazmend Bardhi, Elbana Vogshi kanë arritur të takojnë dhe përfaqësues të Parlamentit Evropian. Çfarë po ndodh dhe se si e shikon këtë panoramë këto momente? Po, do të thonë që çesharake është, po do duhet analizu pse. Çesharake është i kërkosh tyre që po i fusin burg që po na futet dirama. Ato i ka peqeshura se shtysa kryesore. Thuaj pse që i thon atyre po na futet dirama në burg? Po të shkosh Fri Berisha se po e futet dirama kështu, po çfarë do thon se s'ka Fri Berisha, Fri Berisha vajtën jashtë kangjëllëve ata. Kur ishin brenda kangjëllave ishin me bluzë tamam. Po shpire ka dolin në kamera, aty dhe i kanë pa edhe ato në media që i kanë dalë me këtë me bluzat Fri Berisha. Ta që t'ju thush, s'pari njërë bashkimi Europian me shtetit dhe bashkuar ata me departamentin e shtetit kanë po thus janë në të njëtën linjë raport me Shqipërinë. Unë kënë gjana teknike, divergjensat vogla, po në themel janë në të njëtën. Nësa që Amerika i ka dhënë drejtësisë për të godit këta, është një shtysë e cila ka miratimin edhe bashkimit Europian dhe ka informë edhe bashkimit Europian, strukturat bashkimit Europian kanë informacion për ato që farë kanë do dhe pse është kjo shtysë e merën vendimet një në parim, pasta e ekzekutohen. Pra, në këto më kujtojnë se klasa politike atje në Amerike dhe këtu në parim nuk e ka diskutu që është nëse nga do jetë shtysa. Shtysa do jetë putjen e këtyre në burg. Dikush të që interes ka Amerika të unë kohë dhe të vitë v e nevoja e stabilitetit në këtë vend dhe që në Amerikën në gjetin e një zgjidhje afat gjate. Afat shkurte është që ajo bashkëpunon me atë qeveri që ka për balë. Sepse duke bashkëpunu dhe rakordu me qeverin që ka zgjedhë popullin, ato arrin të kryojnë një marrëdhënie dhe të kryojnë një stabilitet duke ju punu. Sepse ka dhe rregulla loja në funditës. Ato janë marrëdhënie të brishta sepse ky lloj stabiliteti është pa rregulla. Pra ato thonë në një kohë gjatë, në qoftë se ky sistem politik është pa rregulla. Dhe në këtë sistem politik kanë fut
mundët, parat e drogës, grupet kriminale, agenturat e huja, organizatat ndryshme, që nga Gyleni, Soros, e tjerë, të bëhet një mishmash, që nuk mund flasësh më për stabilitet, se këto mishmashin e fute sundve të agenturave, të organizatave ndryshme ndërkombëtare që duhet kapin pushtetin dhe na imponojnë drejtuesit, këto mishmash Amerika e kupton, sepse e has për ditë në atë betejën underground, në nuk e shohim. Se ato thonë, që të kemi njerëz që janë stabil, dhe të kemi një sistem që prodhon njerëz stabil. Po e prim me vesh në krah, kur na iku Edi Rama te Rus, kur na iku Sali Berisha, kur na iku Ilir Meta. Nuk rrin dot ato, ose kur bën deal, kur bën deal me boss të Rusisë këta, marrin paret e pistak, ne kur bën deal ne. Sepse kapja e njerëzve të tillë në pushtet, pa stabilitet, pa moralshëm dhe pa stabilitet, bën që nesër këto bëjnë gjithfarë dillësh për shkak të interesave të tyre. Dhe dyshimi që paret ruse janë të futur a thellë, paret serbe janë të futur a thellë në këtë vend, për pastrim dhe për kapjen e sistemit ekonomik dhe sistemit politik, janë dyshime të arsyeshme. Dhe kjo është arsyeja që ato thonë, nëse ky vend, që dikur i kërkojnë 2018 të sunë, një trup pa antikorpe është trup të jo Sorosi, po kush turret për para e pushton? Pra ne s'kemi antitrupa, nuk kemi një sistem mbrojtës, nuk kemi një mekanizm funksional. Dhe duke mos pas mekanizm funksional të vim, u dëbëja ka që në dyste sashin, me Miladin Popovicat, agenturën e Greqisë e kje non-stop, që duke dikush faqet e vashiqari, Sorosin e kje gjithë shëshin civile që ka fut hun, që jo gjithë ato që kanë punu me Sorosin anë kapër, dhe ka një frim që kush ka boj foto aty dhe kjo është i Sorosin, ta bëjnë këta. Nuk funksionon kështu. Se pot kapëm me një foto... Barove punë. Një foto këtë si sigurimi shtetit, me një foto e kapin, njërë se ma kanë djerë mu. Ndoli njërë më thavërë, tha kjo tha që thuti, shuk, tha ka qenë, ka dali foto me Sorosi. No, e një binario ajo. Që ashtu i mentaliteti sigurimi shtetit, bëshin dy fotot, më ndoshin, plasë Shimburg. Du të kesh argumentat të thelpsor të shenësishëm, ta akuzosh tjetërën, në mund akuzon njërëzit me foto. Po ta kap këtë brishtësinë e sistemit tonë, dhe pse Amerika kërkon që të ndërtohet një organizëm jo i brishtëm, po stabil, dhe pra atë duhet të vuë rregullat themelore. Duke qenë se ne nuk i ndërtojmë vetë, këto kemi shpresat Amerika, dhe po të ndërtonim vetë në këto rregullat themelore, dhe mos kish palaqe të tilla që shesin rregullat kombin për ekonominë e vetë, Amerika do kishte shumë pak punë me ne parë për ndërtim. Ne kemi qenë aty se sashi që jemi të pamundur për të luftuar diktaturën dhe imoralitetin që i majmë syt në Amerika. Amerika thotë dore, bëje ti çik të ndihmojnë shumë. Po kur ne nuk e bëjmë, çfarë do bëjë Amerika? Ku do e gjë? Qëse ato gjithë ato njerëz që fokusohen Amerika, nuk e kanë në rrjedh normal logjikën këtu. Pse ajo duhet të jetë shumë Amerika, ty të jep një dorë, po ti duhet të punosh vetë. Se kjo si ato... Si ajo që i thoshtë e Zotit, më ta fërë njërë telebingën, po tha, po t'i shkoj e blej bilet, këshu që kjo është dhe puna e këtyre. Po kjo që dhe sistemi këtu i avend gjithë fajnë Amerikës, se s'kemi në forës për të organizu. I pësen, mendoni se... Amerika po të regon që ka interesa të ne për një stabilitet afat gjatë, dhe kjo stabilitet afat gjatë, palon duke i godit këto palaco, që e përdori shtetin për interesa personale dhe në themel e kanë ndërtu me gjithë filozofinë mbi destabilitet. Ky është një mbi betejës që po ndodhë sot. Ipsen, që fse që ndojmë në këto zhvillime, pas arestimit Metës, mendoni se do të ketë arestimet tjera, mendoni se do të dzetë akoma më shumë loja, shikojmë që spak mori të panderur Plaren Drecën, shikojmë Jurgjes Qyrben, por në anën tjetër shikojmë edhe presim në fakt që të shpallen dhe lista tjera non grata, presim të ketë tronditje të politikës shqiptare. Ju vetë si e shikoni në këtë sistem që është krijuar? Që në momentin që kam dalë për ballë Berishës në atë kohë, po një pjesë edhe nuk e kanë marrë atë që thoja unë seriozisht, për shkak se gjithë kanë drejtë gjykonar, çka ka qenë ky kryetar partie i Kukësit. Në më pavarësisht se mund të kem 30 zanafill që e njoh politikën, e njoh mirë që zanafillën e vet. Se po të tregoj, absurdet e para nga ka ndodhë që në fillim në djali Gramës Pashkës, që ishte Gramës Pashkës, që ishte djali e si Pashkës, ishte i thari i demokracisë në 90-ën, se fiste bukur.
edhe dolim me të rinë e qekut bardha, edhe na morim qafë. Dhe po ti thush tash ti ti ngjosh një pjesë e Partisë Socialiste, thotë, ta di djathët na morën në qafë. Po pse më djali Gramos, djali Josif Pashkës, ti se di Josif Pashkën ku çet. Ka pas një kombinat Josif Pashkës se ka qenë një ndër prokuror që ka bërë namet në këtë vend. Kriminal. U bëj djathaj pastaj. Mo djali vet ka ardhur me na themelu demokracinë. Djali i Gramos Pashkës, dhe un kam pas këtë për shembull në 90-ën, kur e ngjova që është djali të zënë Amerikës, se zënë në Amerikës në qenim në atë kohë, Gramos Pashkë, djali Josifit, domthonë është një gjeni ekonomisë ku di pallavrat se natyrë, që e themeloi demokracinë ti dihet, domthonë po e fillove një moralitet do vazhdosh. Dhe ky fenomen që ka ndodhur atëherë është fenomen që na shoqëron edhe sot ne. Si na shoqëron edhe sot? Na shoqëron edhe sot sepse na serviren persona pa identitet, na serviren persona pa moral, të pasprovuar dhe na thuan që këto do jenë liderat tuaj të ardhshëm. Dhe dikush thotë fytyra e re, fytyrë e bukur, nuk mjafton fytyrë e bukur. Është ti për të bërë për të ngritur shkallët e karrierës në ushtri duhet të japësh prova në betejë. E po s'den prova në betejë nuk e se si ngjitesh, nuk e se si bëhesh dikushi. Dhe kjo që na ka ndodhur që në 91-shin se u largova nga biseda dhe në këtë imoralitet përzgjedhjes figurave politike jemi edhe sot. Sot që jemi, mendoni do të ketë arrestime të tjera se arrestimi i Metës do të sjellë bumerang? Që nëse Meta do ka një rrugë Meta. O të kthehet publikisht në të penduar. Mund të kthehet Meta në penduar publikisht? Po nëse si japin do të garancinë dënimit me marrëveshje, si që e kanë dhënë Sajmir Tahiri. Për shembull, Sajmir Tahiri është një rast i rrezikshëm që me vërtetë u dënu dhe tregoi që klasa politike është në imoralitet. Dhe kur dënohet një ministër, i niveleve të larta tregon jo vetëm imoralitetin e ministrit, por edhe klasës politike. Sepse pa dhënë një standard rusmali dhe tha për djalë për vllajin që i cili u kap me një bisedë telefonike u dash dorëheqën. A kupton sa 10 dritë larg është në zanafillin e vet 2005-s Partia Demokratike ndërtoi një kod moral që për një bisedë unë jap dorëheqën për të keni pas të gjithë mjedisin dhe ku kemi përfunduar. Dhe kush do hyj mrapa? Do hyj mrapa dhe do i shkoj betejës deri në fund Ilirmeta. Ilirmetës nëse fillojnë edhe i marrin pasuritë, sepse është edhe pak vështirë për të u lumtua, po sistemi të penduar shkon e rritet amplifikohet. Momentin që unë pra, kape, më fash, vetëm dies i pse, pra ju thoni, qofse Meta pranon të bëhet i penduar, do të ketë dhe i penduar tjerë që do të flasin? Në atë moment që dikush nga politikanë bëhet i penduar dhe flet, që ndodhi në e njëta skemë është me botën kriminale, se bota kriminale politike është shumë e rrezikshme se bota kriminale që na servirin këta ne. Se nuk merr frymë dot bota kriminale, tash e di çfarë thon këta jo. Bota kriminale a disfunksionon ai, funksionon me një sistem parash të vogla dhe me një grup gangsterë që fusin pistoletën në brest dhe mund vrasin. Po e di sa të vëgjël janë këto shteti, domethënë shteti këto i shtyp si morra po të doj. Po shteti nuk i shtyp si morra sepse intereson politikës që këto mbijetojnë atje tonë, sepse nëpërmjet këtyre do vëkryve gjithë veprimtarinë pish sistemi. Po dalësh e thush një grup kriminal me 10 veta që vu shtetin përpara, kjo është dvesh durt në kokë. Por njerëzit që e njohin si funksionon rëndësh makineria e shtetit, të shtyp. Po ta ketë seriozisht shtetin të shtyp, nuk ka grup kriminal, gjithë shihen. Dhe janë shumë kujdesshëm. Po këtu bën kanë 100 vrasje, 200 vrasje, s'merret vesh kush, po tu se dita ti e ditë ti kështu ti ashtu, kapën krerët e policisë. Si pas ka mekanizëm vetë kontrolli që krerët e policisë mos kapën. Dhe ai bashkëpunëtori i bashkëpunëtori grupeve kriminale. Po pse po them? Në momentin që te grupet kriminale fillon pënduare dolin informacionet sheshit. Po u kapën në rrjet e shumë të mëdha. E njëta gjë do ndodhë edhe më politikë. Do ta detyrojnë Ilirmetën. Sepse Ilirmeta ka një hallë, si dhe pse detyrohen, pse shkojnë drejt shka, po të jetë seriozisht Spaku, ëh. Në qoftë se Spaku nuk toleron në këtë pistë, dhe e çon deri në fund trysninë e vet, dhe Ilirmeta detyrohet sepse Ilirmeta ka familje. Nuk mund ta mbrojë si gangster familjen, duke kërcënu. Mund vjen keq për fëmijët e Ilirmetës, ato fëmijë nuk kanë asnjëherë kushturet e prindve, të babalarëve, të nanave, po Ilirmeta është i detyruar të mbrojë fëmijët e vet.
Dhe kjo është një ndër arsyet që edhe Ilir Meta e ka shumë zor mu bo penti. Po edhe për të arritë për të shpëtu fëmijët e vet, vetëm në rrugë ka. Dhe është një zgjidhje shumë e vështirë, nëse do vendos dhe do japin garanci për të ruajtur familjen, ose do vendos që të vazhdojë pelurën e vet me gjithë këto njerëzit që edhe Edirama aty mos kujtoj që kur thonë që në spak Edirama ka njerëz të vet. Po ka njerëz të vet. Edirama nëpërmjet njerëzve të vet nuk do që nuk mund ngul këmbë Edirama për mos të dënuar. Edirama mund ngul këmbë influencat e veta për dënimet me marrëveshje dhe për të ruajtur kodin e andeshkushmërisë dhe të kodin omerta që këto mos pyen edhe të nxjerrin të flasin për njëri tjetrin. Kaq është situata. Pra situata nuk është kaq e thjeshtë për të thënë se do bëhet ose jo pentito dhe kaq e thjeshtë për të thënë që kputet halka e pandeshkushmërisë. Halka e pandeshkushmërisë kputet kur nuk ka dënim me marrëveshje. Po pa dënim me marrëveshje ajo nuk ndodh. Në fakt, nëse qëndrojmë në këtë zhvillim dhe në këtë ngjarje, Ipsen, dhe një pyetje të fundit do doja për ju. Krijohet hapësira tashmë me Sali Berishën arrest shtëpie, Ilir Metën arrest në burg. Krijohet mundësia që politret apo partit të cilat janë të reja dhe mendojnë ndryshe nga kjo opozit të fitojnë pikë në teren në këto momente? Shë politret, dhe më në kjo është gjykim shumë si përfajsor. Në qa kuptimi është gjykim si përfajsor. Sepse arrestimi këtyre nuk është se krijon arrestimi këtyre hapësira. Hapësira krijon diskreditimi i tyre. Pra njerëzit fillojnë edhe largohen. Dhe ka kohë që njerëzit janë larguar nga Sali Berisha dhe Ilir Meta. Pse? Se Sali Berisha i largoi njerëzit duke bërë disa premtime shumë thelbësore dhe bazike në 11 vjetor, dhe Sali Berisha ishte i pari që i shkeli. U me primare që i ka bërë, i primare që organizon dreni me mullin se kush do fitoj dhe e din gjithë partia demokratike. Që shë në zorën Belindin dhe humbi indiri Bogdani me Ali Mehmetin. Ali Mehmetin s'po duket fare, as televizor nuk po e shikojmë dot. Nuk e di, nuk e kam ide. Po si bëri Lulizim Basha, thoshte 1900 karrike, 5000 vota, këto nuk i numërojnë votat fare. Se sot e kësaj dite kam tre kërkesa, të lutem tregoni sa vota kam marrë, se publike si kanë bërë, por nuk tregojnë as votat e mia. Dhe në kuptimin figurativ, mund që këto nuk kanë respekt për votën, nuk kanë se si mund të kenë respekt për demokracinë. E urrejnë votën më burr, se vinë nga një formim komunist që e urrejnë votën, dhe ky është problemi më i madh. Njerëzit që urrejnë votën janë armiqtë më të mëdhenj demokracisë. Se e ka vota, e ka atë, ka etalonin matë votë. Sistemi demokracisë, më falë, ka etalonin matë votën. Dhe ajo çfarë është ndërtu deri tashi, në përmjet këtyre, kuptohet që është diskredituar si të opinionit publik. Dhe duke qenë diskredituar, ka kryu një gjendje elektorale. Cila është gjendje elektorale? Gjendja elektorale nuk vjen se ik Meta apo ik Berisha. Gjendja elektorale vjen për shkak të qëndrimit dhe këndvështrimit që elektorati e shia të shfarë pëndo. Pra një pjesë e njerëzve janë largu me Edi Ramën, se e kuptojnë që Edi Ramën nuk është Mirëfillti socialist. Kanë zhgënjyrë në themel. Kanë nisim nga krau e Edi Ramës. Njerëzit që kanë qenë në skalionin e djathtë, që e kanë pasë si Berisha i mashtrojnë për kese Lulzim Basha, si u talë. Êshtë talë Berisha, ka qëko. Êshtë talë më ja umërë një mërë të kërëtarët e partive, nga Tirana ja umërë në përdek. Ose më dërtonë mardhani më të shia se Lulzim Basha, nuk ka mardhani urdri, mardhani imponimi, do e të filani. Dhe qëfar ndodhë tashin në këtë situatë? Një pjesë e mire dja dhe nuk i ke mas antar partije, po nuk i ke mas mështetës elektoralë. Dhe rrezikojnë që nga 600.000 vota djathta që kanë qenë të paktën konturuar në 2013 në vazhdim mund të përfundojnë Partia Demokratike poshtë 300.000 votave. Çfarë ndodh me krahun me pjesën tjetër të elektoratit, që është elektorati i gri? Elektorati i gri nuk do me pa me sy as Berishën dhe as Metën, as Lulin edhe as Edi Ramën. Çfarë do bëjmë me elektoratin gri? Pra, është gjendje edhe ai, pra këto tre pjesë të elektoratit janë një gjendje elektorale që duhen përfaqësu. Dhe partitë e reja kanë kapte, për të thoshti, për shembull, Adriatic Lapën, këtë Nismën Thurje, dhe disa parti të tjera kanë kapte këtë situatë dhe thonë, ne kemi një pjesë madhe të elektoratit që mund ta marrim. Te Partia Demokratike, rrjetet e Partisë Demokratike, rrjetet e Partisë Socialiste, po edhe elektorati i ngri. Dhe po sulmojnë fort.
Se sa dësushëm dhe jenë. Por kur që sa tjenë të marrë me pensionet, së me marrë vetën votën e pensionistëve, nuk jam ushin meni ndot as pensionistëve. Unë jam shumë dakord me rënien me pensionet. Po tash i për populizëm nuk mund të fokusohet të gjithë. Betejat duhet të fokusu me thelbi. Thelbi cili është, tash edhe njërë. Unë personalisht e kam pas ndërtuar në përballjen me Berishën në dy element. Dhe si ndërtohet sistemi funksional dhe i karrierës në parti, që do një bashkësi rregullash, që i jepi marsh partisë në sy të opinionit, dhe e dyta se si ndërpritet e dinamës funksionimi i sistemit. Oligarkia mafioze. Nuk është thjesht oligarki. Po ti shohësh disa nga këto politikanë të ri dalin edhe thonë që kjo është një oligarki që imponon parlamentit, rastin tipik klasik të oligarkisë. Jo, nuk është ai. Është mafiozi më. Dhe ka në semel të gjithë veprimtarisë vet, nuk ka zhvillimin e vet ose potencialin e vet ekonomik. Po ka korrupsionin edhe pastrimin e parave. Pra nuk është oligarkia, nuk është rasti klasik i oligarkisë.